të holla. Atë holla. Një litër ujë i shtojmë 150 ml ufull molle. Po. Molle. Po, një lugë gjysë krip, kripë Kripë e e trash, trash, po. po, e pa, e pa jutizume, edhe uh, unë e preferoj mi shtu disa uh, biber zi këto tek uji edhe gjethet e dafinës. Edhe gjethet e dafinës. Po. Për shkak që Sarandës nuk i pëlqen hudra, unë nuk e kom zgjedh hudrën sot. Po ju mundeni me i vendos hudër. Po, muj mi shtu hudër sipas dëshirës. Ujin e lojmë me vlu. Po. A ka ndonjë perim që i hup shumë vlerat kur të konservohet, kur hyn turshit? Perimet që përmbajnë vitamin C, për shembull, Po. qysh është speci, i Po. hupin vlerat, po jo në sasi shumë të madhe. E kemi thonë edhe javën e kalume që i hupin vlera, i hup vlerat speci, po jo vitaminës C, po jo